Ajde, energia, ajde, o, goca, sa vje fatura mi. Qa fatura, më, qa fatura, më, nuk meren me fatura energia, ato, ato, thjesht, pin, bët, 52, që është energi shpërthys. Energi shpërthys e pin, bët, 52, një të thikë karikatura e ditës. Hajde, në zemër, hajde. Dori, kanë ardhë kodë vështira. Se, që ka? Me, prindrit nuk e kanë mundjet e kalamajt e tyre të ardhmia. Po e kanë mundjet e kë telefonat e tabletet e kanë dekti. Pa, të dy qajnë ato të dy. Ata e njërës mirë, janë dy hajdut o Dori qajnë ata të dy. Shumë dodi dhe me shefën time. Hyri hajdutin, shpiu amorit gjitha të dy. Shumë dodi dhe me shefën time në Golem, po them. Po loste me celular, erdhën disa që quajnë vetën pastrus, ja pastruan mirë e mirë gjithë shpinë. Ja morën gjitha? Po të gjitha më nda ka që dhe. Janë ala me qunash. E, po, le të vinë monitorime. Hajde, hajde, gati, fillojmë tani. Hajde se nuk kemi kohë tani, mos më merr me budalliqe. Jo, fillojmë. Një sekond, para se të fillojmë, a duhet kujdes? Duhet siguri, duhet pastërti nga ky Covid që kemi nëpër këmbë, ja, e nëpër duar. Ja, maskën e kam vënë, ç'a do? Jo, desinfektim. Oh. Dhe kështu bën ajo, ambasadorja amerikane. Shikoj pak çupën, cila është ulur. Po ashtu shohim nga ana tjetër edhe zonjën Yuri Kim, e cila është duke dezinfektuar foltoren, ku me sa duket do të mbahet fjala nga zonjat. Ja, shumë mirë, zonja ambasadore. Very well, I like it, yeah, very much. Ata shikoj edhe njëherë, ta shikoj se m'gjeli fiksim. Zonjën Yuri Kim, e cila është duke dezinfektuar foltoren, ku me sa duket do të mbahet fjala nga zonjat. Mire ke moj qup, mirë po... Ah, këtu ke ne duhet të desinfektohen vetë politikanët, moj zonjë. Alkohol në gojë, nejse, tani. Po. Ja hodhëm. Kujtër? Ja hodhëm Britanisë, Francës, Hollandës, të gjitha shteteve europiane. Parti, që kur ti hyre në historinë gjëmimtare të këti shekulli, ndërbeteja balit të ndriti mes popullit, buzat të qeshi. Mos më thuaj që erdhi vaksina. Jo, mor, jo, ja hodhëm, sepse i kemi lënë mbrapa të gjitha këto vende, nuk e them unë, e thot ministri më i ri në Shqipëri, zoti Çuçi. Kemi lënë mbrapa madje edhe shtete si Mbretëria e Bashkuar, Holanda, apo Spanja, apo Franca, për sa i përket perceptimin se sa politizuar është policia e shtetit, në veprimet dhe vendimet që ajo merë. Po nga dalë mërë zotit Çuçi, nga dalë se si rëndë nisi. Avash, me Britanin, me Francën, me Hollandën. Avash, avash. E, nëjse t'gjohet, se i lam brapa, ore. Kemi lën brapa madje dhe shtete si Mbretëria e Bashkuar, Hollanda, apo Spanja, apo Franca. Për para shok dhe shoqe, për fitarje të reja. Ore, varet nga e ka nisur vrapin. Mos e ka kthyer gjë fletën mbrapsht, valla. Jo, e ka fletën mbrapsht se s'ka shanse. Nejse, tani ti mos ke frikë. Jo. Mbaje veten. Jo, jo se trëmbesh ti. E di, kujdes se kur flet ky, trëmbet i madh e i vogël, trëmbet edhe vet Luani. Ku dëgjoje? Po flet lart Vasili. U çeçë. Se Kosova është Shqipëri. Dhe Kosova nuk është Kosovë. Kosova është Shqipëri. Kosova është Shqipëri. Kaç. Po kjo që nga zjarë, mërë vla! Êshtë aktor! Gjohet! Isa Poletini dhe Ismail Qemali, kur bashkuan pëllëmbët e tyre, biflamurin me dy krena, nuk diskutuan kush do marri tenderin e incineratorit. Do vi një dit që përball kombit shqiptar do përgjigjen. Do përgjigjen, Alfred Lela, këtu të mua, do përgjigjen, tani? sepse, ky popull, ajo Libohov, që nëzori Avni Rustemin, a Isul, që nëzori Marko Boçarin, Kosova është Shqipëri, kaq! Aman mos bërtit la ert, se Shqipëria Kosovësh edhe Kosova është Shqipëri, aman, të lutem se na trëmbe kalamajt! Se la ertin e kam dhe mik dhe ka një gjë kur nëzefet la erti i thyen të tëra! Në shkullë edhe flokët po të them malë që Lela aty është qeros? Si jo, ja kishte shkullur dhe ati! Nejse, kalojnë pak të shoku jon Ardit, sepse Arditi, në bas të logikës të ti, në mbylli në 31 janar. Unë kujtoj që dyqanit mbylle në 31 janar. Dyqanit mbylle në 31 janar. Në dark, s'ka më. 31, më fali, 31 dhjetor, se thash 31 janar. Është 31 dhjetor, Gjagji Arditi, më fali, se gjitha jemi sion edhe lodhesh, po e ngatrove, qik. Aman, mos t'i dalje lafi, thuaj, po. Aman, mos t'i dalte, nejse, ikim pa mbyllur edhe ne.
sot, shihemi me... Goca, e, nga do ikim, nga do pini. O, Jora, që në është me tonë? O, regisori. E, këtë humur lojnë me ator, e. Sepse ato pin vetëm birë për miqë të vërtet. Qa birë e pin ato? Elbar Vajs. O? Do me thëmë do vime, mua. Në më thënë ti e mingu atyre, ha? Jora, se prisja prite, i di shumë mirë qitha mua betet, pa ajte, s'ka problem.